Vendimi i presidentës për të shpërndar kuvendin për mua ka qenë befasi, për këtë çështjes për të cilën jeni të interesuar. Tashmë pritet që grupi parlamentar i vetëvendosjes ta dërgojë në gjykatën kushtetuese lëndën që ndëlidhet me dekretin jo kushtetues të presidentës Osmani. Pres që gjykata kushtetuese të veprojë në përputhje me ndjeshmërinë e çështjes dhe të marrë shpejt së pari masën e përkohshme, sepse pasojat do të jenë të pariparueshme. Prandaj le ta presim vendimin e gjykatës kushtetuese në raport me situatën. A mundesh me thirrë sonë zonja Zhiu momentalisht pasi që nuk është i shpërbon kuvendi momentalisht apo jo? Nëse ka dekret për shpërndarje të kuvendit, kuvendi nuk mund të vazhdoj punën. Nëse gjykata kushtetuese do të marrë masë të përkohshme, natyrisht që rrethana do të ndryshojnë. Siç e dini, ne kemi shumë punë për të bërë. Kuvendi është konstituar në një kohë shumë të shpejtë pas certifikimit të rezultateve. Kemi arritur që të votojmë marrëveshje ndërkombëtare shumë të rëndësishme, shumë marrëveshje ndërkombëtare të tjera na presin. Në qoftë se kuvendi do të vazhdoj punën, kemi arritur që të votojmë buxhetin për vitin 2026. Vendimi i presidentës për të shpërndar kuvendin për mua ka qenë befasi, sepse është jo kushtetues, është i ngutshëm dhe natyrisht që si të tillë do ta kundërshtoj edhe sekretare e kuvendit.